Përshëndetje mi shmirë se erdhët në emisionin e parë të kësaj jave në It's My Love. Sonte do të kemi disa mungesa, njoni Karazdekin e për kandidatve, ngushëllime, njona Suqu për Gjumit, sepse s'pas ka pas kush mi qu, e kësi budallakinat të tjera, po kemi takim me folë sonte, me analizu një takim i shtati në mes të Lames dhe Eltonit. Ky çift po shkon drejt finalizimit të lidhjes së tyre, veç ka nisë me folë edhe për bebe. Unë ju thëmë mirë mërëma mas pari vajzave qika, për shëndetje mirë se erdhët. Si një sonte? Mirë, jo. Shënë këtu qire kështu? E këna pru me zara. Djemë si një, mirë? Mirë mërëma, mirë, falim diri. Si po lodhi? Apo kaloni? Qështje? E, mirë, shëngi punë, rrasë, mirë, bravo, për shëndetje, bukë për dukësh. E, sonë të e kemë fëtu si opinionist këto, me në rridhonë opinionet e ti shpëtimi, përshka kësa ndigona gjatë javës, përshka këtë disa dëtyrave ka mungu, edhe sot, në gjimin e sotit, mungon, edhe e kemi plecu me shpëtim deskun. Si e, si e, në rrama, Mr. Desku, si e, po kaloni? Shumë bukër. Pa, po lodhi? Në zetë koka, mirë koka. Po, mirë. Bravo. Miqë, javë e re, befasi të reja, takime të reja, këtë gjana ka ndodhë. Nuk është më atmosfera atje në bifej që shukonë, ka njës njërës mos me folë me zveti, dikush, dikush, për i shopë, për i vrej senet. Disa ka njës me bu klanët, disa kështu, po kadal, kadal, do të ishtjelojmë të gjitha. Unë është fizorasin që para se të plasim për takimi, ta falendoj butikun Moda City, një butik gjigant më i madhë në Kosovë, në Mentori Center në Frejzaj, i cili bën veshën e ekipit tonë, pra ta që dojnë mu veshë, po bojnë shqitje online, që fëse dëni me përsitja u bilë me post, bojnë shqitje me shumicë për gjithë ju që dëni me qelë butika, po edhe nësë shkani atje në Mentori Center në Frejzaj, mundi me pa gjithmonë ka veneve në aksionet të caktuara, të robave caktuara, modelet materja gjithmonë, edhe modelet unikate në vogëve privat. Faleminderit Moda City. Miq, takimi i shtatë mes Eltonit dhe Elhames u majt në shpinë e Gjyshes se Sulkuqes. Dytin këndë veshën si Sulkuqa, me to kapelat e kuqe me kështu. Nuk jenë sëtë mirë, nuk jenë bashkë në nivel, se di shka ka bohët, jenë pak si të trullavur. A thush ka pëndot. Shkojmë 30 sekonda me takimin edhe këthejemi pas pak. Pa më këshirë më e musën e të kuta që apo këshirë anë. Faktisht se të patë e bebe që po qanë dhe shpar. Po sa ma kaj? E kështë. Ndë e bëmi bebe? Ka dalë fejohu njërë mërdo. Qita një... Qa ka lidhë me sa njërës nga mbo bebe të pa më fejohu po mërdo? Unë si jam sekret unë jam... Qiu saj bugur është? Shef? A bëjmë një të ndaj me një. A ke qërë tjela rrasë? E patë dhe linkun i cili është në kanonin e YouTube-ës, ju që se këni patë akimin, mëni me e patë gjithmonë është linku aty, bëni subscribe të kanoli Valamala TV, apo First Channel, kërë lypni në YouTube, edhe ja prek një atë zilën aty edhe ju vinë lejmë imet se qëfar video të reja kemi ngarku. Gjithmonë, gjithmonë me beqarë dhe beqareshat, ma të pamëshem shqiptari këto. Dash, që shë po këtë takim të shtatë? Po, si takim dhe më thonë normal e i shtati, mu do kë shumë një takim i qetë. I qetë? Po, e mora shumë me qetësia, është. Sa i përket e lukit pomjes, kënë dhe më mirë, po foli pak edhe për stilin se më përqej, dhe më veshja që e këshën bo, patë në koqa shumë stil, si qift janë koqa shumë të kombinun, pashtë shkojnë shumë, i poshtë, dhe më dhe planet e jetës që këshën fillu, dhe më dojnë sa ma shumë e pos me zvete mundë sërzitetin që e kanë, po një vrejtje e kumujta, se zakonisht kam qef mi bo dhe vrejtje, nuk është që do të klasë vetë mirë, ku mujta me vrej një vrejtje e modhë që mu do këtë e puthja Elhames, nda Eltonit, kër e bonit dhe më thonë
Faleminderit, i tha vetëm faleminderit. Nuk e di këta anashtë e kanë paka shumë, ose prej egos, ose edhe prej kamerave. Qka pëjte, qka po? Se di, ajo puthja faleminderit. Ajo ke përse normal, o da, shë po prejtë më shumë. Keni, për që nëmë, po se di, faleminderit mi thonë, të doshës, mu dok, Eltoni i tha, për puthin e hamës faleminderit. Pa, ajo, onë e qyshe kuptova, ti ta shpedi qysh, ajo faleminderit dhe më thonë para kamerave, se... Për ne, se ka mund me këtë dhe me puthje, jo me një faleminderit. Tjetra, për puthja e dytë... Me puthje ti a fut pali dhe ta një analizës, ta shë që bëhoti gjithmon një kundështarë, da gjithmon një kundështarë. Ne, se jam kundështarë, vetëm qka shoh po flasë. Okay. Në obligim me folë qka qka shohi, no? A janë mira po sa një dy shifta. Një shift në falë, se gjithmon e tha... Tre shifta. Kam shumë prejgje. Puthin e dytë prita ma shumë kërë afrun, edhe dhe që më do ka e puthja kërë më ka puth, gjysha, ma këtë gjyshën temë kërë më ka puth gjithmonë në foqe. Një puthje së këmë mes gjyshës edhe. Pas ke pas gjyshën seksi? Për gjithësi, mirë, po. Ta shumë, pra po thamë, ta shumë i talë mënë se... E, kërë piknajt kongën, o së përmojnë kongë gjylla gjylla, më dokë. Këtu se kom pa, por në emision të pa që këtë thonë gjyshe e me ka pas e në gjylla. Gjyshe e me ka pas e në gjyllë. Që kjo që ka putë sështu, a? Po, në falë. Që klupë që ka pas atë putin. Fatë barë dhe ti. Pas kanë parshu gjyshin të në komët. Ka jetë me bryla gjyshja? Gjyshja ka jetë me bryla? Bab gjyshi jo, me bryla në komë ka jetë. E, mjë. Ska konë që e gjylla, tjetër koka. Shpetim, si e pa këtë takim? Nuk e di sa ki mujtë me përcel, janë qifti ti e ki pasë edhe mësafirë në Kosovë Show. Ki mujtë edhe për mes e misionit intervistës me kuptu, se di a ki mujtë me i përcel këtë e cërinë edhe rjetëshmërinë e lidhjes e tëre. Ka qenë me shumë probleme për i fillimit, po kam rri me i dashëri që kërkush të su një pri, s'pa ku ashtu po me ndojmë dërësat. Që ka ku mba në pak, ma herët që e po në takimin edhe që ka mujtë me pa për intervistës kërë i kam pasë mësafer Elhamen edhe Eltonin, mëj me thonë që për i që ka fillu ke emisioni juj, në më thonë është qifti që është edhe maj mirë për momentin edhe janë shumë në gjithën me njën i tjetërin, edhe insistimi i Eltonit është shumë i kështu pa kompromis. Më thonë po banë gjithë shka që me qenë offer vajzës, të dytë po dogën janë sinqertë, të dytë janë tipat mirë, kjo ka problem pak me gjuhën që fletë Eltoni, kjo ka problem me gjuhën pak që fletë Elhamja për bëjë një farhumorit mirë. Këta veç një probleme kanë. Këta duhet më martu një avën që vjenë, onë qështë dhe që atyre kanë problemunën. Ta po bashketojnë bashkë, po rrinë bashkë, Eltoni po insistan shumë që me konë offer vojzës, kërë i kam pasë intervjis më kanë thonë që janë të bashketu bashkë, do më thonë janë të banu bashkë, të jetu bashkë, që ka pjëmun nga këtu në tash është që me i dhonë fund, më ndej me mone drejtim tjetër, tash kjo lidhje, se lidhje të ndrysh bërin askan, do më thonë përjetojnë bashkë, përrin bashkë, po flajnë bashkë, sigurisht, dhe më ndej këta në qovë se zgjatin këtë farë kështu pa fundësisht, mund me kriju një farë monotoninje në mes veti, po unë menoj që ju të dy duhni me i dhonë drejtime, me përzu këtë lidhje. Edhe jeni, po thëmë, me përgjithësit kështu, unë se kumë po shumë emisionin, po kur i shok edhe kur më duhen për emision të mani, duhet me himi po atë që ka kalmo. Këta dy janë shumë të mirë me njënë tjetërin, edhe janë, unë menoj që për momentin, edhe prej që ka fillu këtë format, këta janë qifti që për një me duhet me kriju jetën bashkë. Se kam prudin këtë pikë, janë nuk më mundo për njënë tjetërit, ato detale i boni si abona, i abona janë dvogla dhe i ka se cili qift. Kanë pasë shumë kësi detale gjatë po dhe po i ka se cili desa i njofë me zveti, ma ndej ka i ka orë vëmë, pak ka shku në ndorës me i tu, kësi prapë, dhe më thonë, për këthimi tina është tërgu si malë që së përdoj me lanë qiken, dhe më thonë, dojme kom bashkë. Kështu që une edhe, une si jam kërkush, mi thonë, ju vëbë një qështu. Po në përmendoj që ju të dy duni me kurorzu këtë punë sa ma shpejt se jeni shumë të mirë brej, jeni dytë mirë, dhe përmën janë dytë edhe dhe Elhami, edhe Eltoni janë edhe simpatik, edhe të mirë, dhe po shkojnë shumë me njërën tjetërën, dhe pse mësë me qenë
ju të dy një... E ti apë do mi bashku, apë do mi do? Ja, unë do mi bashku, mi martu. Po këta të bashkitu janë, bashku një, që se i martën, që të heju që të loshe. E, nuk besoj, nuk besoj, nuk besoj. Zakonisht, zakonisht, arsyja kryesore e divorcit është martesa. Po, se dija dini. Po, po, sigurisht. Alo, asë një rastin bot nuk është që ka pas divorc pa martes. Sigurisht, sigurisht, po... 100% rasteve. Këta dy nëse mendojnë që janë okej me zveti, unë se që shpeshojme na është një afërsi, një farë kimie afërt me syrin dyve. Duhet mi dhonë drejtim tash. Dorën zemër pas 6 mujë, vajza ka familje, Eltoni ka familje, dhe nuk më milon pa fundësish me shku kje punë, hajtë se nështë ta qikajnë martuot. Plus e ki prej atje malësor që nuk të lerojnë kështë pa fundësish të Eltoni. Unë e pyraj shumë sukses të dyve. Jënë familje vërpjane, edhepse në malësor jënë familje vërpjane, tuk që vajzë atyre është në këtë emision edhe pa dyshim që po e bën publikisht jetën e vetë dhe dashurin e vetë. Këto më thash për e lakë, se sigurisht jenë evropian. Janë njerëz evropian. Sigurisht. Tina, që shëpa këtë emision? Po filloj me vajzën? Këtë takim që shëpa? Mirë, Valon, ka pëlqyt takimi ty ne. Pëlqej Eltoni edhe Elhamja se kam bojnë pytje një një tjetër për të ardhë më shumë. Pëlqej që ajo pjesa, që Allah jenë të najerët bashkë, s'pu di që me thonë. Cila pjesa ku dojnë me jetu, apo pjesa që dojnë me vofmi, të njësin bebe? Por për bebe, dhe ku do me jetu, apo këptaj që i ka bo Eltoni do pyti që ja bëjke Elhamës. Më kam pëlqy që ato se normal të sqarus takimit taj kanë kryu, apo këptaj, tash është veç punat e vendosja. E tash pytje që ato që është për të ardhme, normal që është e mira, apo dhe me di dhe ku janë bashkë, që Allah ta na jertë janë bashkë, se shkujtë. Ata mërmene që mos 7 takimeve kanë 7 takime në televizion edhe bashkëtjesës që në të bo, që i kanë kapërcy këtë problemet edhe që s'ka mos ka ju pëndonë. Njëri mi kapërcy këtë problemet është problem, a bëdhe se këtë jeta është e gotë, nuk është që i kapërcy për një herë. Duhet me dikë. Duhet me dikë njërë më gjalla petë. A më Eltoni së në shënë Elhomen. Qëka ko? Nuk e në shënë prej dore. Nuk e në shënë Eltoni. Eltoni për thu për jep dashoni ma shumë se Elhomen. Rona, ke fillu me u adaptu me emision? Pa. Pa, shumë mirë. Valon, takimi më ka pëlqy shumë për këtë në dyve, sidomos Elhamja edhe Eltoni kam folë te për mirë, punën e foshnjës edhe punën se për me bashkjetu, për ndryshë janë kanë te për mirë, si kam folë, ashtu edhe Elhamja janë kanë te për bukër. Qëkaq? Pa. Okej. In? Unë ju raj shumë fatë dëve, mas shumë të impëlqej pjesa që ishin vesh njëjtë. Të pjesa që ishin vesh njëjtë? Po, shumë. Ideja ku ju konë e të në jotja, po? Ideja e cilit të konë, se di veç impëlqej shumë. Sëpse na ishim të gjëru një takim tjetër, ndërko këta i lama të të këqyrë edhe... Po, impëlqej, se edhe unë qëfë mu vesh njëjtë, edhe mu më do kënë të e sanë. Partnerin të amë. Me dhe gjemë dhe na kena më vesh njëjtë. Na, mëse ki gajle. Më pëlqej që Eltoni nuk elshon asë njëherë, do me thonë është shumë ma jepun mas Elhomes, nuk elshon asë njëherë. është shumë i sigurët edhe ju raj shumë fati shola gjithmonë njën bashkë. E nëse ti edhe mërgimi pëthu më vesh të kem njëjtë, do me thonë njëjtë këtë, po të pëlqen, po... Atëra duhet me vesh kështikla, se ti gjithmonë shtikla e, si e patika. Jo, mujna me vesh veshje sportive, të njëjtë asone edhe sportive vesh, na shumë kështo. Oke, dhe që shqe të folë ti thu qifti gatë që meni, shumë po folë nëzetë për... O, tash na, ja kena njësë mu po, normal që. Më pëlqenjë që ato sanë... Kënë njësë me dalë privat? Halo, njëherë, se kënë në shkopën e këto veç. Kënë shkopë ti këto. Me folim kështë, po. Me folim, shkruni. Po. Kalzemi mesajet? Ja, për tash. Barët ku, tash të shkrum në TikTok, shkruina në Instagram, Snapchat. Krejt pjesë ka pak. Anket ka pak. Si të më shana i gabim që e bëj këma bën me njerë. Pse kështë? Aja, ona e djallit, po më shti me pyt, Bruno. Po, po. Ja, pysim dhe shi direkt. Ta tonë në djallit kina me jafshi me fshisa dhe pak, kina me... Ta shojim. Ana djallit egzisto gjithmonë në mërgime dhe gjdo njëri e ka ata anën e djallit, shpresoj mos ta kesh ti e vla. Në përsojnë në djallit. Djallit egzisto. Ej, Bruno, po... Ti s'beson, po egzisto. Asun nuk du ta besoj. Po gjithmonë
ju keni shumë pikë pyetje si çift edhe prandaj ngrihet ajo mirë. Onën e djallit të Kit Eltonit të Elamja Bruno. Onën e djallit të Kit Eltonit të Elamja? Jo vlla. Po thotë që ekziston gjithë ajo. Po ekziston gjithë. Po se ki do me thonë? Shive të shive. A je, këtë dyshimin që ki për mërgimin edhe për inën, a ki nej pik dyshim për Elhamën edhe për Eltonin? Asë jërë në botë, unë i njëvë botë për bali, pëlqesi qift Eltonin dhe Elhamën, ja të flasë me që dollet e kjo tema të flasë për takimin. Jo, s'dolle është tema, jenë tema të takimin. Okej, pëlqevi shumë ajo që thash për timi, do me thonë. Unë Eltonin dhe Elhamën fillim fare kam pas pëlqy shumë si çift, akoma vazhdoj t'i pëlqy, e i kam thonë inshallah plakeni bashkë, se shkojnë shumë të dy si çift. Por si thash pëtimi që kjo gjë që ju po e zgjasni shumë, domethënë 7 takime, 8 takime dhe po zgjasni, tash duhet martoheni të bëheni, sa po shkon si te novela turke që s'ka mbarim te novela turke, nuk ka mbarim edhe vdesin aktorët, e prapë te novela vazhdo me aktor të rinj. Por pse po të gutet ty? Unë nuk e di, për shembull, për martesë suksesshme nuk është që kanë nejtë po, të ju njështë, një avjen njështë, një avjen të ju. Sepse këta të dy po bashketojnë, edhe si që ishim veshur të dy bashkë, këta hajnë të dy bashkë një sojt, një ta gjëra, rrinë të dy bashkë në një ambjent, flinë të dy bashkë në një ambjent, po bashketojnë edhe janë drejt asaj rrugë për një fejes, kanë shkëmbi unë azat, janë të martesa, do me thënë, unë mendoj që nuk kam, si që tha dhe vetë Eltonin takim, që t'ikim ne të dytë martohemi që t'i lem hapësirë edhe çifteve të reja për shembull që tha mërgimit edhe inës ose në një çift tjetër që mund dali këtu edhe inshallah del vetë e cekun takim edhe mua ajo që e ceku Eltonin takim më bëri që ta thoja këtë gjë që po martuat po bëhet bashkë edhe ne mirë do na vi ke shumë mirë do na vi po le hapësira edhe çifteve të reja po por për më martu, dhe më thonë, për me bashkëtu, mjafton me u dashtë, me pas gjutë për bashkë, me mujtë 24 orë me duru njëni tjetërin, me undimi e gjatë këjtë kohës, me pas njëta dëshira, ose mjë përshtat dëshirave të partnerit, kjo është bashkëtesa lumëtër. Martesa, dënë kulë mbi kokë, dënë njëni me punu, ose dytë, sepse është kremi familjes, duhet me pas siguri financiare, duhet me pas siguri të tjera. Për që ato, nuk është mirë me i gutë. Unë po mendoj. Urna? Te ona e djallit, sa i përket kjo që e tha, ose e ka Bruno, që s'ka në mjetë në Eltonit edhe Elhamës, unë e këm paka shumë. Qka? Këtë pjesën... Saj për këtë lidhjes, mardhonjës të me dëve, e kom dyshimet e mija të Elhamja. Qëpar dyshime ki ti të Elhamja? Dyshimet në atë aspektin për takime, për shumë që Eltonis veç në me është ka dënë me kriju një lidhje të aman, me vazhdu një jetë jashtë emisionit, të kuptën, aja për më do këtë që për dënë me shtyjë, so për me nejtë në emisionit, së për di shka, së për jetë në i farë shkaku, të forë që duhet me nejtë në emision. Nëse ekziston shkaku? Edhe kam edhe dyshime tjera që nëse ekziston. Nuk jam i sigurt. 100% po i kam ato dyshimet e mia. Kur jam 100% i sigurt, mas nej s'me më fërë. Po thëmë për do më nejtë në emision, sepse nuk ka nej shkak. Nëse ekziston shkaku? Valon, unë e mendoj që s'munët që i ka me shtije, s'munët edhe që sa janë më këto si qift edhe me dashtën më marrue, kjo pale që farë artiste më konën, aktore, më falë, s'munët me që. Do më thonë jetojnë bashke, kreta më i bojnë bashkë, Lendrë gjegja, pale që farë njeri më ku nuk të shtu ndrë gjegja. Po Greki po dyshon. Une, ha? Greku po dyshon. Mirë dhe, okej, amu, që po thot ka ona Elhamës vëqë po do në me shty. Une s'mendoj që ashtu. Në rastin e rastës njerëzore, qenjeve njerëzore, unë ma shumë dyshoj edhe për dispozitat në këtë botë, janë që një mashkull mundet me fejkirat lidhjen konstant shumë, bile publikisht se sa një femen. Është gogja problem me najtë në mision veçajtë si po i rrjetë në mision me bashketu, me bo shumë sen po ja mëndimin tam ti mund është me pas drejtur, mëjmë i pas gabim po shumë e zëshme një femen me bashketu, me dalë publikisht me mi kalu 24 orë me kret veç pëse do me najtë në mision a vde është s'po thëmë të shqiptarë sepse na veç jemi evropianizu të gjithë qalojmë ku gjomonge jasë Evropës për butë kuptime, për mentalitete, për krejt, i kemi thy krejt tabujat, po i kemi thy, edhe
prap s'ma merr mendja që mundet publikisht më bëj kish epidot dikon. Kurdo, mendimin tim të dy këta po bëjnë mirë, që akoma duhet një event sepse të arrishte martesa shumë gjë e madhe. Edhe për martesë këta të dy, domethënë kur duajnë kaq shumë se besoj se arrin martesë, por nëse këta vazhdojnë të jetojnë bashkëtojnë akoma nuk e njohin njëri tjetrin, sepse është sipunën se Barsaletës vitë java e parë është hecin një çift bashk. Po. Edhe rrëzohet gruaja. O zemër vrave u shpirt. Pasi kalon vite, kalon një vargo 2-3 vjet, pasi rrëzohet, pamër drejt ku i kishe syti, e kanë shprehën siç e kanë ne, po kështu edhe këta. Avash, dhe nuk duhet ngutin, martesa është shumë e shenjtë. Është shumë e madhe dhe do shumë baza për të pas martesë. E them eksperjenca jetës edhe. Nëse dalin top emisiones, do të thonë që e kanë patjetër më martu. Ne lam për martesën, ne domethënë ishim duke insistuar për martesën, okay. Dhe shpëtimi ishte duke insistuar për martesën. Ne më na kur fa rregulla skemi, këta muajin edhe më martu çfarë do të na jo, po pra, jo nuk mundim të. Bëla bëjnë anë dorsëm çto knau. Kena bën dorsëm. Ta bëjmë dasmë po është diçka. Po nona s'ku mund të më ngre vallën valla. A për vallë, thashë për bakshisha mes. Po dhe bakshisha pse jo thashë. Mos i kena çelu këto. Samet Për takimi këtyne dëve, unë pëlqej se ishin vesh mirë dëtë njëjtë, ta shë ka njësë edhe mu veshë asë njëjtë, qaj e mirë, ku janë vesh, nëjësë po mi të rëso ku janë vesh, po kërësërja mirë njëjtë, ja ka njësë edhe njëjtë, që të shumë që pëduhun, unë pëlqej e pjesa ku falen për thmi, kështu për shumë mund të arë. Me zopë pak matë matë, sa me të së të pëtëni? Unë pëlqej atë ku falen për thmi, e bëde, so, dojnë nga mi posë e kështu për tarme, e kanë paralajmru paka shumë, se e ku të bashketën edhe normal që i ndodhë dhe aja. Tjetra o merë shumë mirë që kishin menime edhe për tjerë, këtu që ju vje mirë me dolë qifte edhe tjera, kështu që edhe për mu ma kishin jelë, falim njerës shumë. Ta kishin jelë, po një edha po. Një ide me tinen, tjetra tha e di që orë mu martu edhe kom qef me bo nga i zgjidhje. Po që ta, që aja o merë mirë? Kur mundohesh për tjerë, digjesh vetë, së shë me marë... Ja, së është është, po këta janë bashkë edhe kanë qefë edhe tjertë mi po bashkë, së kërë vetë. Me hajrit, normal është da dhe një kështë qeftë. A je i pajtun ti me këta si qeftë? Me këta, po, te i qëtash po, ju qështë ollas së ndohë, kur qëon? A po që gjatë takimit folën qka nëse gjatë emisionit ka me pas ju e të reja dhe me të zgjedhë për takim ose mi zgjedhë për takim. A për që këta në këtë edicion me pas përzgjedhje gjatë qësaj lidhje me pas përzgjedhje dhe tjera për takime? Ta dy në mes këtë një tëve. Pa i jo... Bënoj sinqertë, sa med? Qysh? Bënoj sinqertë, a pret, a spret? Po ta shë na i vojzë e rej që vjenë për shamull s'ko fa i pëlqenë el të uni, e mund me zgjedhë el të unin, po kjo zbesej që e pranën. Pse? Se zbesoj se është me laume një herë dhe janë të që mirë. Po në është ta vesh me njëftus, dhe me thonë që bëhet në e samë. Jo, apet zbesoj, aty. Ti a kështë bëhet, a kemë? Me kanë. Me laume. Po që ta u cek edhe aty për me dyqysh. Më s'kesh një. Sepse po vesë për një ma, serëzir. Po dhe kanë marë që shpër i kejtë, diçka më bon kejshin. Sepse ti a fut ka i herkot. Ti ke thonë Po, edhe aty kur im konë një jovën e kalune, e këm bon laf me dytë, dyqy se pe fillimit që më ka pëlqyre në homja dhe halo, së përdi që shme hon, më ka me të zhek me bon një takim sharus, ju di shka ma shumë, po sharus. Po, që ka do me folë në takim? Po, për problemet, shë e kina pose, se në vene mi arru edhe, kështu, pa ka shumë. Okej, Rem? Po, Valon. Ka pëlqy sinqeresht takimi, dëmonë, këtave që kanë bo ato që ka dohet atë kulminacionin e kanë dhonë, dëmonë, tash edhe në bosë, dëmonë që përmenën edhe thmit edhe ku me jetu për shka këtë punës që me bo. Kjo është një gjohë shumë e mirë, dëmonë, se kanë interesin 100% mes njën i tjetrit, edhe Eltoni është shumë i sinqert, bënë shumë për lëhomen, lëhomen njëtën ku, bënë edhe për Eltoni këtu që jenë të lidhën shumë, Ju kësha arru suksesa, i do më një kësha thonë që edhe masi që dalin për këtu ujtë nëse janë si qift, mësë të zhgenje një një tjetërën dhe të vazhdojnë, se shumë mirë janë një shembul për të gjithë. Kandidat neve që du të me konë kështu, me majtë, parë marë pasë ju shfarë dhe të fide që i kanë,
Vetëm me kon njëot lidhen me vetë edhe s'ka tjetër, nëse do një lidhje me pas afatgjate. Okej. Okay. Bruno do më fol diçka se fole, po fole rreth kur ndryve të ina. Apo mjafton ajo shka thamaj. Jo, për takimin e thash, domethën, ka pëlqyer gjithmonë si çift, vazhdoj të pëlqej akoma i njoftë dy personalisht, e di okay, si. Okej, po folim veç për këta dy, po për të, për këtë takim ku u folën disa tema, dalja, martesa, bebat. Po. Ku do të jetojmë? Po bën shumë mirë që i zhvillun këto biseda midis njëri tjetrit, bën edhe biseda pune, se normalisht që të mbahet i familje duhet të ketë ekonomi. Edhe ajo ke mirë. Duhet të ketë ekonomi, pa ekonomi s'kena ku më shku, edhe të rritën beba duhet të kesh ekonomi. Aty qofse çem gabim i thal tonë që on do të punoj. Familja duhet të ketë ekonomi që të mbahet, edhe beba duhet të kenë ekonomi që të mbahet. Por un kam i shprehë domethën kontrollo dhe beso. Pa. Edhe te çiftet, edhe te shoqënia e të gjithë. Dhe un te këta të dy kam kontrolluar dhe e them me gjithë shpirtin me zemër dhe kam besuar. Kurse që pyeti mergimi te ana e djallit për mund dhe inët, un te ju të dy kam kontrolluar, po e them me fatkeqësisht nuk kam besuar. Edhe Lamja tha që punojmë bashkë. Jo, jo, për pjaksej që më pyti që më fillim për anën e djallit, për mu me inët, për sinqerisht. Po, kia dhe Lamja janë ma motë të qëfë, do me thonë. Alo si na kryu ble si qëfë, mas një kohë në ashtë ta mush me menën edhe tja të tonën e djallit. Do mbojt, për zotin do mbojt që jefi shumë mirë. Edhe unë, du me t'i fut dzidza aty që të shtia koma më shumë me dalë qëfë me inët. Sanin, se dzidza kam bollën. A ka ina dzidza, se dishka ina o dërzu shumë shpet? Këtë dzidza është ka gjikësa, për që vajdan? O, bra. Lama, për mëndon që janë qift, ose po kryon qift mërgimi edhe ina? Po, besoj që po, vajdan. Më së thuj veçajt me abur rafsh, pëse e kingat, po kalë zë drejten. Po, jo, sa që pja bërë rafsh, e thash edhe në takim që na të dy jam i barë qift, besoj që po barë në të këta të dy, por derisa për shprejmë pëlqim njani për tjetrin, edhe për luftojnë që a shumë normal që unë besoj me shumë gjasa që dhe këta kanë me dalë që i bashkë me neve. Falem për takimin, në banë kështë po që me folja dhone. Edhe ti? Që a s'ki folja, më dhe kështë folje se... Jo, në ndërrisha ka pak, ka më kështu për takim s'ku më folje. Okej. Bile, kër e këshërëm takimin bashkë, e Eltoni gatë modhe, thash, Elton, thash, mos po dhja shka me thonë, më thash, e ishtë ati takim me, thash, edhe ina të e po, kejtë që shkoni si qëftë, edhe unë pëlqen shumë si qëftë. Ndërko, në fillim këna luftun, ashtë i pak për e lamën me Eltonin, po ta që nga bu shok ma ngusht, edhe i këtë... Keni luftun, fillim? Këna luftu, pak... Këpa së pëlqim? Ja, normal. Da. U, po, një mamë kujtohet, kër atër, kër ndrëshim takime 2 minutë që... E, ndrëshme, ja bëshme njerë kryqin... Dhe sa si këni pas pëlqimet e kjartë atë gjithë. Po. Në shënjë të evrejt që Eltoni pa karon ma zëmë. Karon ma zëmë? Po. Edhe, se maherët, pak pra se me njëse misioni, nja kalzova do mesajë Eltonit. Do mesajë? Po. Pra mesajë? Tash, kalzit drejten së kumdesh asë misej ka do mesajë. Po, në fundit u menova, edhe thash në ashti shkon ma mirë me... Vur pikuj ato mesajë se djetu na... Po më vjen kese, seriosisht, pibjesi... Që më bënë me dorë, ka dalë? Pibjesi me deshtë të në tash më ndëri ose më dajten, ose pa mërë parasisht... Ka shkru e lamja mesajë të jashka? Jo, së më ka shkru e lamja, po më ka shkru nana e lamës. Nana Elhames? U prezentu si Nana Elhames, unë ja kalzova dhe numrin ja kalzova e tonit, ja bunë një qajo kuka. Dhe më thonë është numri i saj? Po, është numri i saj. Edhe shatë ka shkru? Nana Elhames më ka shkru e që Eltonia dhe Elhames së ndalin qift. Ajo, do me thonë, e pas ka vendosë që ato së ndalin qift. Sepse ajo spajtohet? Ajo spajtohet dhe më ka dhonë mund një këshilë, tha lufto për Elhamen. Mirë po edhe Eltoni e po që une ja kumë shpjegu aty në nësë Elhamës që une si ndërri këtive, si janë qëfë shumë i bukur edhe shkojnë shumë si qëfë, edhe që ajo kënë asyja që jëmë të rejkë. Ka zi drejtën më ka orë shumë keqë më ka ardhën dhe shumë rëndë më ka ardhën kër e kumë po atë mesash. Bile së kumë mujtë as vetë me besu në herë, po në fundit edhe së kumë desh me cekën, po ma mirë thash me diskutu edhe në letadis se shka pëndohet edhe Elhamja edhe Eltoni, apo këpton? Këtu që ndronë le, për i thojnë. Dhe me thonë, të lashja e prindit të lames është sepse nuk donë endë mi u pa juve dyve bashkë si qifta. A ki diskutu me nënë? Ka thonë sen, e mu së pëtise. A, moj, e valon? Nuk të ka thonë.
dashnia qënë të vorri. Mua sinqerisht vjen keq, Valon. Hel, homë. Sa me bëllë tani. Hajde. Sa dhe si se s'ka së gjo. Ne gjithë dhe përkajmë të qipë të nuna! O nuna! S'kaj. Nuk e zgjidhim këtë problem duke marrë me të mirë në moment. Ja dhe përkajmë të qipë të shumë. Të jemi të sinqert. Na mujë me kohë në human sa dush, me ndje dhembje, me ndje solidarizim për Elhamen, edhe për Eltonin gjësësi, por këto probleme zgjidhen vetëm me diskutime. E di situatë e rronë është? Marë ka rikën, ullu. Ta marë ka rikët rikëtu? Ha? Merë ka rikën, ullu, aty ma si... është dhe që cënë sepse du me bo pytje, ju lutëm diqka për pastrim të ftyrës, ladve, monsesht. Ma kemi paloma, bëtëm. Dash? Rres. Ka diskutu pak rrëth. Po, qka po mendojnë në këtë situatë, në këtë rrasë? Po kjo funi, funit dhe... Dere sa na po mendojmë që e një qift perfekt, po. Edhe dere sa na po mendojmë që këta e kanë bindë edhe nanën Elhames për këtë punë, ndërkohë ndodhë që nana Elhames po përdore edhe armë të tjera, po përdore edhe armë të tjera për sepse spajtohet që këta dytë do dalin qiftë. S'pa ko ashtu pas ka thonë edhe mësash, ta me dalë qiftë jo që jo, po ljufto ti për ta. Dhe me thonë nuk ka pëlqim për Eltonin. Unë si kësha marë shumë për bozë fjallë, me thonë drejten nanës, këtë aspekt se për dire sa një nënë të thëtë për dikant tjetër edhe shetë që një përsën e dënë që këntonë është shumë edhe ko shumë cilët mloja se na mës të marëm përkesë se mund dikush me thonë qysh mës mengu nënë se qysh mës mengu babën, okej, nënë dhe babën dhe mengu gjithë mund po nëse ta du janë shumë mirë edhe janë shumë regullë me gjithë shka s'ko pëse një nënë i thëtë për dikant tjetër ta kom që një djallë atja po një djallë këto. Por dhe sa qika është me një lidhje... Nuk i ka thonë ta kom gjithë i gjallë tjetër. Si ka thonë Elhamës, ka përdor, po... Ka përdor armë të tjera, duke po, thonë luftosës do dollin që... Kishe pëdina e mati për diçka se sa... Tu e marë për bozë mesajën e mërgimit, po mënoj që i ka thonë edhe Elhamës, apo këpëton se nuk ka arla e mesajë rasesht e mërgimit. Kjo thjeshtë u disutu në familje ty në edhe... Elhamja nuk din gjo për këte. Urdha? Elhamja nuk din gjo për këto mesajë. Jo, po ta shumë menoj që e din, për dhe sa deli në sa shumë menoj që e din. Orë supozimi jëtë. Po. Po se mendoj që është Elhamja qaqe fort që më reziku më ardhë një mision me qëfë të i di disa senë tjera dhe më ardhë këtu me bo senë tjera. O përdi është. Po për që të arsyju në thash... It's too much. Ma herët, zban me vendosë ta për një martes. Lotët e saj, Valon, fan, lotët e saj nuk e besoj se ajo digje. A ba me shpak më spendëry për dhe sa populli? Po, veç ke deklarat e ndishme ti për lotët, po. Po, da, ma për dhe sa populli. Po, urna? Po, do të mundak. Vashdo, më njësës. Të nxeri për koncepti. Ta, koncepti ju të keqë, Elhamja është të edit, po thu. Jo, e me lidhët e martesa. Qëllimisht edhe unë nuk ngurova për dresa banin analizë jam ma shumë në gjarje edhe se shpetimi që e tha po. Direkt do të martu edhe kjo që mi tha janë tha do një kundushtim temin e pat do vogla do gjana. Une ma shumë i këqyri gjanat e vogla puthja apo afrimi se qka bojnë se normalna këna me kundushtu por ne takim që e bojnë këta zdo të thojna vetëm takimet të mira po une ja kësha dhonë një sugjerim ju në martesë. Letë rrini mision, letë vazhdojnë mision, nëse i lejot me në mision, se tash më nëshë me thonë edhe ti për shumë... Nuk kemi regula, emisioni jo në është tëjtë me jabë dashni, zë me thonë vish me i feju se më sitë njësë kemi qelë tu, me jabë mesaje, me kalzu jetën, thjesht një botë e jashtë me kemi pru që tu. Kjo është një mesaj që thjesht nëjna të dhonë një mesaj edhe për publikun si emision, një të qelë sytë edhe popullit jashtëm, jo vetëm këtu mbranda.
Se normal që këto probleme ndodhin edhe në familjet e jashtëm, edhe në çiftet e ndryshëm të jashtëm. Thjesht Elhamja edhe Elton janë të dhonë një mesazh të jashtëm. Unë kisha thonë mos mungut për martesë, se martesa nuk është e lehtë me vendos. Ata ato vandasa më çash probleme apo. Elton nuk e di pse merrni gjallë. Po lidh me muhabetin e shpëtimit sepse shpëtimi dha iden që martesa i mungon. Martesën kundërshtova, apo kupton? Mos i merrni gjëra shumë personale, se kur bisedojnë edhe jashtë emisionit na. Takimet që bën, nuk do të thonë ti vetëm një person pse takove një muaj, dy muaj lidh direkt martesë. Do të mundoj më gjatë. Nëse ju shkon edhe 1 vjet, edhe 2 vjet, edhe 5 vjet, nuk është kurrë, nuk është dëm. Edhe unë me ty këta. Nuk është dëm se ju krijoni e një them diçka. Çe vesh ta kryen? Më bëj besoj se ai kryq ata. Po dëgjoj, janë do fjalë që tha Valoni pak a shumë të ndihshme, po kur të folëm përgjithësi, nuk po folëm vetëm rreth dy persona. Me sa kuptova, Eltoni shkonte mirë me babin e Elhames. Edhe jo me nonën, apo jo Elton. Thej që shkoj e po edhe nona i përët mirë, s'po ka ashtu nga thonë. Do me thënë shkoj shumë mirë, the. Apo ja. Unë e di që kur bëhet një kurorëzim, do me thënë, një feje, si që kam bërë këto të dy, unë azat, unë e di që unë si djalë prindrit e mi do shkojnë të shpia vajzës, me taku shpiz vajzës, me bo një gzuar, me bo një qkimi, nëse. Me bo një muhabet. Po, nëse, apo ja. Da. Dhe kjo do me thënë duhet të pritet të këtë qif, do me thënë të njofin familjen, janë njof të dy bashkë, me njoni tjetrin dheri diku, po edhe me unë njof familja, sepse aty kryohet besimi më i madhë me njoni tjetrin, do me thënë dhe t'japin më shumë besim familjarët, me ndoju. Unë nuk e di konkretisht ku është problemi i nonës të Elhamës dhe Eltoni. Këtë e këna po shumë mirë që Eltoni ka ndryshu një në të shkollë për mirë, dhe takime që i ka bo, vish po jep dashni, po jep, dhe me thonë, shkur që po jep në atë aspektin që me kryu një lidhje afatgjate, mos me thonë, tash një shollat e në fund, po afatgjate, se po menon ma larkë, si për fmi, se tema që i hapke Eltoni në takim, i hapke shumë tema serioze, vet i ka, mësaj po shumë në takim, kjo i hapke tema, si për fmi, si ku me jetu, si për pun, a kupten, unë nuk e di ku është problemi nanës të Elhamës, pëse qa përshekesh të Eltoni që nuk është në pajtim më kryu këtë qift. A, diçka thash një minutë ma si fole herë në parë? Po. Thash ka nëse egziston shkaku? Po. Një shkak po del? E, po qa edhe në... Unë e thash, unë e përgjata thash. Nëse pas ka këtu ndërhyme e ndet për indjet edhe të nënës, apo i besën Elhamës, apo po mendon që a pjesë e... Jo, mendoj që është pjesë dhe kjo. Geks, për të kuptoj. Për një ma Gek nuk jem të kuptu. Menoj, në tasë në kadal. Kadal, menoj që është pjesë... Ti për tu s'pi kuptoj në onen? Po, s'pi kuptoj për të e tonë. Po, menoj që edhe kjo e din paka shumë. A kuptën? Ja, din që së është aja pajtimit, po nuk mundet mi di që i ka shkru. Allojën e di se një non, o Elton. O Grek, së mundet me bu diqka qatë shumë për të resosë që ka shfosë 100% ato paknatësit për një djollë. Edhe mos me ditë, Elhamja mos me pasë ishtë... Gek, që tërsan me jemi të folë, jemi të thonë, a din kjo që i ka shkru mërgimin? A jo, për atë pjesë jo. Për që ato jemi të thonë? Ja, jo, falë, ato jo, jo. Se ajo, mu bu edhe to ka qili bashkë, aja mu me të kur, këtë jetën me thonë që këtë dhonë, dërse më përqenë edhe pikë. Jo, jo, për atë pjesë jo, se besoj, nuk e besoj. Nuk e besoj. Nuk e besoj, qaqë. Jo, jo. Valon, falë, veç një s'pe kuptoj, tash prindi Elhamës, edhe pse kem respekt për prind, po e ka dita e do më onë që jënë që një kohë të gota, e kam pos të takime. Po? Edhe ajo, kam e nënë, do më onë që jënë puna diri këto, po tash kërkarë puna këta që jënë gati 99, më stavë 100% qift, tash këtë rast e po ndërhynë, do më onë s'pesho logiken një prind që ka reagu në fund, do më onë. Arë shumë e thjeshtë në gjdo familje, mu me të më ndodhë që prind, thojnë valla që kjo nusa për ne, ose që kjo dhondra për ne, po zemra e fëmis shkon të tjetër kush. Aja, shë që këta e në lidhje, jenë të bashkitu, jenë të. Po, endës u pajtu, qa që ka marrë hap drastik,
Që ka shkrujtje të kujt, që me dorsht me qëti me uprish mërana emisionit. Arsye në dini të gjithë, për më tani, nuk është arsye, arsye sepse ka ndodhur ajo që ka ndodhur dikur me Eltonin, dhe arsye prit, tani mos ja vëmë gjithë peshën, o në, nuk e do vla, nuk e do atë, dhe akoma, aji akoma duhet të bindi, mos kujtoni se mund të bindi është një prind duke dalë në televizor dy herë, duke dalë duke i thënë, duke i folë, është prind bitë gjitha. Tani, e ka bërë këtë se ka bërë, mund të ketë bërë dhe në njësë nga i nati, a gjelozi, ose nuk e do Eltonin, tani, aji mund... Nuk ka lidhje, mos e gjyko se kjo ka ndodhur shumë në shumë familje. Që nuk do nëna, nuk e do djalin, nuk e do vajzën, mos ja hedhim gjithë për... Aja ka bërë thjesht, i pëlqen mërgimi nënës, se gjithë e kemi, për shumë në televizor, i pëlqen e... është pëlqimi mërgimit. Me prish një lidhje, i pëlqen... Po tani i pëlqen me lidhje, nëna bënd për fëmin, bënd qdo gjëvla, jo vetëm lidhje, po ha... Si to se shëtë arsyshme, nëna Qysh, nona bërë, këtë tjetër e këndër ta që pëthuti kjo. Unë e shamu qikën temë kërë shë, që një djollë si qikë, ka dalë të kry, një djollë si Eltoni që përbën mas qikës temë, që ashtu që, unë e të pak në këmë qëfë, më bu bashkë, jo, për shka që s'pëm pëlqen Eltoni shamu dhe morëm, s'pëm pëlqen Eltoni stilin, valla s'pë du. S'pë du, po prapo, në momentin, në taljatja të jemi argument tjetër. Së është kjo që pjadën të pjemi qikës. Po, ju. S'po ja donë. Ju, në të ashtë tonë. A fole për qikën tonë. Në qëtë rast, po thonë, qëtë rast. Po, a fole për qikën tonë. Qka, nëse, qaj dashu që pido qikën shumë, para disa ku e ka thonë kom gjithë shka fakte materiale për ta. Po mirë dhe veç pak. Po mirë dhe... Përderiso ja ka pranu Eltoni, edhe i ka fshi krejt, se me kjo me kalu jetën me të. Po, a kupten? Po. Edhe përderiso kjo i ka pranu, qka më interesën mu shemëll, është rahat qi ka enën atë person, ja ka pranu të kalu me që i ka pos, janë rahat ashti edhe... Qëta jem të dorsht në dojlë të tema, a duhet me pas peshe dhe ansi vendimi përndve në lidhe në dashunit? Qëkjo është tema sonë të? Valon qëtë pjesë se... Qësë akter të kërësor Alasi la me folë? Për shamull të Eltoni, më stamonën për keq publiko. Nuk është një person që mama e vetë, mama e Elhamës, do të kritikoj Eltonin për që e për në falë shpreje alkoholin. Pa? Shemull, mësë të përmenë edhe shumë gjana tjera. Pa? Eltoni nuk ka absolut asë një gabim që e banë tjetës vetë, vetëm se jeton me Elhamën. Unë kisha kundështu rëpsisht në fjallët e nanës Elhamës. Pa? Edhe qika jam më konë, mu së më kishë interesu për dere sa është djallit, u si më një me qikën. Unë se du Eltonin heqë, asu më interesën Eltoni, absolut. Le të cilët mirë me qikën të emë, me mu kur më cilët mirë, asë më së të më folbële. Qa ato djeshtë? Qika jemë, nuk onë aja që e ka jetën qështë. Pa ta mërmenja që ka frikën aja që s'po cilët mirë me nërënën kë, s'ka këtu frikë, që s'do të cilët mirë me qikën të ardhëmen. Këtu thjesht është një paragjykim i asojna që mu paskona jemë prezent, ku jemë na ullë këtu, ose prezent, ku jetojmë këta dy bashkë, Mendoj edhe që kishë mund me vrejkë që këta dy duhen edhe përqenë me zveti edhe zdojnë mundo. Aja është larga tjetën, këta dy shëhe me një kodrë tjetër edhe me nënë që janë gabim. Mirë, Eltonë edhe lame me kasë të lashe lamen për mu që të sundër, sot ty për me një menimet e të tjerve, që më tani mu pak, sa është pak maron për ty, edhe ma prekshme për lamen, qysh po eshe këtë sa mundet me ndiku prindin, vendimin e një lidhe dashonie dhe sa mundet me prish. Nuk do me thonë e jo, prapë, unë përmendoj që nuk ka për mu rëndësishme pëse spajtohet nona ose baba i dikuj. Nuk është ti që rëndësishme. Rëndësishme është guximi me hynë loj. Tendenca me hynë loj, me shtinë loj, dikon që me, dhe me thonë, po bëhet pjesë e programit, pa qenë heqë. Po bëhet pjesë e më abeteve këtu, pa qenë heqë. Kjo, sa muim dhe ku muim i thonë, të lejot, ose stop, ose më s'mu përzi njët, ose tja, që kjo është ideja? Alan, o probleme për për njëri kur së këtu, edhe pa një që po thotë. Po folim për temën, s'po folim për njëri. Po dhe, po tash meni mesaj që ka dërgu këtë rast prindi Elhamës, është fështir me që dhe në fund edhe mendimin edhe zhvillimin edhe me këptu këtë botën. Që ose pas ka diqka ma shumë se tash njëja këtyne, duhet dikush me tregu qka o qajo. Normalisht që mendimi i prindit edhe qëllimi i prindit është i pa te kalushum, të nuk mundesh me te kalu një problem që ose prindin
se ki në regull dhe se ki mrapa. Ta është këta dy pëduhen. Okej, nona qënë ka kunder, nona është e shajt për se cilin bërë neve këtu, edhe duhet mu respektu dhe mu ndëgju. Po qëka nëse nona e Elhamës pajtuhet, që këta dy me konë bashkë e mandim me orë nona e Elturi, me thonë së pëdu të ashtë jone. Nona shkon të kriju problem mas problemit. Rëndësia prindëve është shumë e modhe, edhe mendimi prindëve në këtë rast është shumë e modhe, sepse duke u njësë prej faktit që prindi normalisht ja do më të mirën Elhamës. Nona vetë, kur kush prej neve këtu, as Elturi nuk ja do më të mirën Elhamës, ja do më të mirën, po s'do më thonë që ja din më të mirën. Okej, se nona vetë, tash ajo zonja që su këtu edhe kesh me full, tash me hinë mes prindit dhe vajzës, po thotë që është një problem më e madhe se sa dashnia këtyne. Duhet me ditë, që ose na nuk e dim, ose këta nuk e din, nuk mën me shku në pikën zero ke punë, sepse qka pas ka më të madhe që kjo, a ko ka nej problem, a është Elhamja me dikun tjetër, apo a zotnia atje ka një nusë në shpi, apo kjo zotnia që dhe të më gavarë një mesaj mu, pse me jarë këti mesajji, abdin, ose pse me tregu këj bashkëson dhe këtu, abdin, është shumë problem i madhë që duhet ndoshta mu diskutu me kukat ftofta mes nonës edhe vajzës që o këtu. Prindi është du të mund në respektu, po në qovë se vajza edhe nona vetë i shpalosin krejt din pikën zero, ato qka i kanë të pafullëne, besoj që nuk ka nonë që i thë dikujna vajzës vetë mësë mërto. Shpetim. Asë më pak me dikun që jetën. Shpetim, po. Kishë me qenë regullë dhe na kemi lonë që disa javë, po. Gjithmonë duke e pyta i sëqarut punë me nonën me nonë. Po. Kishë me qenë shumë regullë edhe na si shimë përzi në po. Ma vetët në mes po. Të vajzës edhe nonës, apo fëmijët edhe prindit. Për momentin kur prindi e ka shti vetën loj për mes mesajëve të tjetër kandidat këtu, për me dashtë me prish këtë lidhje, shpoja lypi arsye tjera. Edhe një diqka, në qovë se... Prindi do me ndërprek i lidhja, atëherë prindi do të me ushtru autoritet mi vajzën e vetë, jo mi dikun tjetër. Prindi, thët unë, i thët vajzës të vetë, hajde në shpi, mos bashketo me x-in. Pa. Dhe më thonë, nuk ka nevoj prindi me tërthor azi, me ndikutit mija i vetë, sepse afërsia e saj me këto është por ligji, e pandashme. Dhe, ligji, pse thash më parë, më falë, pse thash më herët, 7 takime, në mision të une, të bashketu bashkë, këta duhet o e din a jonë. Për njën i tjetën, o e din asion, sepse të shkom pa funësish kja, deklaruhen, na jemi orë deri në këtë pikë, dalim prej emisionit, ose rrim në emision, po jemi në lidhje serioze. Jemi të fejum, edhe kri, po të ndojna me bo familje, nuk mund të pa funësish me lonë, edhe familjën e vetë vajza, edhe djali, edhe publikë, me lonë mjegull të kështu. Se nuk, adin është e pa shpjegushme, jemi të flajtë bashkë, po jetojna bashkë, po halos si jam e vendost. Kur jeti i vendost? Në cili moment i kemi koni i vendost? Da. Se është një farë pike, unë jam i vendost për shamull tash 2 vjetë, këmë qovë se djali është kështu, vajza kështu, edhe caktohen ato farë konditat. Për shtonë thash pare, këta duhet më deklaru, o janë, o nuk janë. Për mendimin tem, janë qift, o e thash edhe vëllim, për thamë prapë në fund, qifti që prej që i kini njësju këtë format televiziv, qifti i marë pranushum edhe për publikut, edhe nuk janë vulgarë kështu, edhe janë të kujdesshëm, edhe i kanë stilin televizive, janë korrekt. Do më thonë, edhe njëtën e përdishme nuk bojnë nuk, skena, po tham, nuk me arsy. Veshën dytë njësoj, dalin e për rrjetet sociale të veshën dytë njësoj, do më thonë, e ka një farë kiminje që këta dypi bashkon, po këta du të bëna thonë neve, jemi, ose si jemi, se nuk ka ku në që ju mjafton këtu në këtë dyja, në që ose nuk e morë veshë që pas jashtë mujë bashkë. Të më thonë nuk, o janë, os janë, se po, kjo, qika kjo, dhe djoni nuk ndryshojnë zdo jau, nuk ndryshojnë se pas tinëve, asë se pas motit, janë os janë. Do të flasim, për këtë temë gjithë, mundoj me i nejtë temës, dhe më thonë imi të folë sa mujnë me ndiku prind, manin man ato shpëtimi për thotë që, qofë se spajtojt për indi, thotë atë e këthonë shpëtimi më shko me bashketu, moshat 18 vjeqare e të njallë të lejon me marë vendim, s'ka forë juridike mbi vajzen, që me tërhek, spajtohet të në tonë lojnë atjera të cilat për momentin veç ka qesin benzinën zjarë dhe nuk jenë të mira, kur muim në format të tjera. A je në nxarje shka ka ndodhë? Valar, në seriosisht nuk këmë ditë asë që i ka shruas. Së më ka thane i sajnë, apeti, na fola, oke, okay, kretë në regull ke, edhe sot më thirëme pikafi se u kam këtu të dhe familjarë të vetit në vushtri, do më tha. Mm-hmm. Unë jam ka në gjumë,
Edhe si s'ku mujtë mja qëllë telefonin një shkrova, s'ku më ditë se s'm ka thonë. Unë e për që ditë në ku e ka marrë numri në valar. S'është problem, ku ka marrë numri? Edhe që ka shkrova... Ata ashti në lojë këtë tjetër. Që dhe më thonë, përveç mërgimit, duhet me pas këtu një bashkëpunëtor në ona që me marrë një umra me... Shiko paspori, me nëjë... Që ka tendencë... Elhama, banë mirë alë ma trupë, që këshërë numër në është numër në nësë dhe më ndi... Po, po, kanë vërtetu, është... Në ta vërtetu, qika dhe vërtetu, është... Në ka vërtetu, ajë se din... Unë e doshta me folë diqka në shta, pri shpunë... Po... Po, mase bëhet fjalë mërgimi... Hitë s'ka të bajë mërgjimi, se ka mujtë qitë e kush po mirë, mërë e fjallin për mërgjimi. Po, Devic, kësha pas qef meftu në anën e Elhamës këtu në skinë të nani, herë si mësafire. Nështë taj kish pas anët ma ndryshe edhe këshim pas qef mja bo dëpytja asajna, kështu personalisht. Përse amolla, e së është pjesë e misionit? Po, masë është tash, masë ohi puna edhe me familjen, është tash është probleme kona e mësafire këto, apë dhe njëherë me i sëqarru dhe sene, së përdi. Në ndimojmë dhe dhe të ndryshojmë dhe jo, përdo në shumë ndimin. Në të edhe i shanë sene pak ma ndryshe, edhe na e të rega në arsyen pëse... Pëse na mujmë i bindë, pëse na mujmë i bindë. Mërgimi me konë dhondri vetë së përdo në Eltoni. Nuk i ka thonë ti... Po i ka lufta për to se... Lufta se pëse s'do s'dalin që, du me thonë me sudërza. Që kjo mundet më kohë një tendencë... Me kohë na jo këtu na i këshim bo shumë pytja asaj na pse, apo kuptan? Nështë ta i kësh pa senet ma ndryshes. Unë e po menaj. Mërën. Urna? Pse po të intereson pëse mërgimi? Jo mu po më intereson edhe pëse edhe adin edhe për këta dytë nështë ta mundet në skenë mi pa senet ma ndryshe, apë din? Qka kështë e bo ti në vendin e Elhamës? Në qëtë rast që i ka shkruat. Ti, Elhamja, po ndodhë dishka... Unë për njërin që i kisha darë se shandalë asë njëherë, po i kisha respektu si prind, amo edhe ata ishin pajtu dikur me mu se nuk kisha hek dorë për njërin që e du. Nuk kisha hek dorë, se... S'kisha hek dorë. Valona, mund të flasë unë, po, ta është doj me ngu Eltonin? Vazhdo, mërgjim. Vazhdo, jo vazhdo. Kisha po që edhe unë shkurt me folë, a banë? Masë një pëtajapim veç... Okej, folle për... Nuk për të shonë, më falë Samet, nuk për të shonë mua betë. Ja shumë mua betë, për të shonë mua herët. Jo, nuk për të shonë, sepse kur për folin se cilë janë në kuadrët mua betit, nuk për të shonë. Temë serios, e? Shumë serios, që ta dishtë... Urno, Samet! Hajtë në ta krynë... Jo, jo, urno! Okej, ta shti për te tema këtyne, veç pak, mergo a janë konfrek, dhe më thonë që tu mesoja, po? Po. Shumë herë, kër jim kom me këta, ka full në nona Elhamës me dëtë, bile i ka thonë Elturit mëselem me ndërynë kur ka në kështu. Tjetra, këtu ma... Ashtë të vërtit? Po, ka full me dëtë me kamerë, bile ka thonë... Ta kryjë, Samedi. Po, ka thonë... Me se ka shpif? Jo, bile ka thonë me Samedi në mësë me nejtë, me grejkin jo, kësi sene. Ma morë menja që i janë konë mesojët e reja, e tash që i ka ndodhë kja... Ma mërmenja se këtu të na shqiptarët gjdoher kanë egzistu e përde qëtenet, dikush ka full keq për Eltonin, e ka dishka, e për qëta ja ka mori nati. Së në së kom nejt me taf, mirë ka full nona e lomës... Për ty ka full keq? Për ka thonë mësë larkë ti edhe grejkit. Po, sepse edhe ti në emision ke full keq për lomën. A, po e shë, Samet, një fjell e jotja që doko që përbën show që ka me të përcel këtë jetë në emision. Qëta, qështu edhe, qëtë mësë e leni kur kanë me ndërhy, qëta thash, dishka u bo, edhe tjetra që thash pak fajtur e lau mërgimin, a i numërin që shë ka gjithë u konë kalaj, me gjithë për pak, ju pak për këtë gjëse ka vi me bo blëk atë numër e mi fshinjë edhe ku gjë heqë, asën po asë, së dhe stash mu me pas ndo të onë, në kësha fshinjë. Samet, është një respekt, për qëka? Puna fajtor, unë... Qa lidhe ka mërgjimin këtë mes? Mu realisht më vjen keq, për një me sidomos kur pishot që janë di keq... Më tërë keq e o mërgjim ti nuk e kishët se keq... Veç pak sa me të... Ok, kryu, u kryu. Mu vjen keq, po mendoj që apet sa apet, ma mirë që e diskutum që ketë, edhe dina se shka punë, që shka punë e dina, edhe këto dhe dhe na. Mendoj që Elhamja një men nashti se ka ditën, që më ka shujtë në në vetë, se edhe kërë më ka shujtë në vetë, më ka thonë mos i trego kërkujt, apo kuptonë në shqe edhe se ka ditë Elhamja. Po, mu më vjenë interesant pak se më konë nana qaqë kunder, të me thonë, qaqë kunder një lidhës, të me thonë, kundra Eltonit,
Elhami odesh mund dikube pak. Po po din te që si ka fell kundër me një mesazh. Po mos ja ajo po do, ajo jo, është. Ajo në reagim, në kuç as fell të kuç as. Jo, është reagim, se nuk u tora me sakit spray atje. Jo, po jo reagim, po ajo mos ka kusht të bajtimit. Lajmi tu. Mosë, mosë reagim mos se nai kena ditë, vetë pak. Po mos e bënë kaq tragjike së gjinë, po dinosh. E po shkon me ardha, jo, ajo me ardh. S'ka kuptim. Ti a di çka po li? Vetë pak, vetë pak. Ti po li, po ajo me ardha dhe me mkop mu për kroj ose Eltonin mi dajtën. Po ajo zgjo. Po me konstatuar se është çast fell kundër. Ja, ja, ja. Reagim ka, çamë vë sot. Spajtuam me mendimin tënd se na dhe dina që nona Elhomës ka të po. Po që këta pritin ndal janë bosë çift nuk kujtuar. Vetë pak, na se kryta. Së qatë shumë fëllë, se shkone mision hitë. Eja, po mundë si me folë veç pak? Po. Valon. Samet, bre, halo se mësove regullë. Së kur kandidat do që më konë se kryjtë halo, asonë, po ta ati shumë. Samet. Po lërë mërë ta kryjtë jetër, jo përsi. O Samet, mërgjim për fletë për temë tonë, në burë ti për fletë të shi. Së kur kandidat, më konë. Pse i ki lyf lokë me të kuqe? Së ki lyf lokë me të kuqe? Shumë bukur për të rritë. Ta shi ta kryjmë, bu. A di që unë s'kam falë akoma, unë. Që është tema kërësurë është kësumë të? Falë, mërgjim. Mirë, tash më që ceka. Që ato interesant që të Elhomja s'ka ndiku se kina po këtë ndikim. A se ka shprej në herë. Do me thunë tash e qonë mirë me Eltonin. Unë mendoj qysh mundët vëq një më konën, baba vetë e qonë shumë mirë me Eltonin, e vlaznit, e nana më konë kunder. Se kuptojone, mas pari duhet më ullë baba me nanën, faqpreje, mi diskutu këta gjanat edhe tana, ja ishin konë të ditë një menimit, së shkon kjo, kjo mas pari s'po më faqpreje, po kjo s'po funksionon të baba të nana vetë s'po përshtatën. Kje do dhondrën, kjo se do dhondrën. Do hi me kuptu sepse nona ka mujtë mu prek qatë shumë për i fjallëve të parët e tonit që s'ja falë kur nështë. Veç une mendoj që këto dë së një prish kërkush më falë. Normal që ndikon nështë ta nona pa tjetër, veç këto dë së qipë së një prish kërkush veç vazhdojnë. Urna, Elton. Atër, x pari. Me zotë madhë veç lute. Para unë kur, Elhame edhe shumë mirë, nuk kam shkuta margocën me zorë, as njëherë. Bilesun sa e shkoj në poj babë, vetë që është një burin dhe rumë, del 500 metra pare me më pritë, kuptonë? Vlezërit e vetë në presin shumë mirë, nana vetë po ashtu, nuk e di, unë jam totalisht i zhgënjum. Pak të në shdo gjohë mund të abonë, dhe vetëm këtë se kam pritë kurë, kuptonë? Unë vjenë keqë për mërgimi që është futë në këtë mes. Unë vetëm këtë se kam pritë nga një nahë në burë, kuptonë? Të futët mes dy vetëve, unë se kuptoj nana vetë, dhe i gjej një djallë që bon, letë përgjitë e lhame, ashme. A gjendë dikët tjetër që ta bëj më të lumë dushtë që pa bëj unë. Unë është nuk me i falë botën, me thonë, po të qojnë në Maldive për ditë, por letë përgjitë Elhami, a kuptonë unë kur se jo, ka marrë... Jo, ti me sjellë që ki bo kove të fundit ti, a ki falë botën. Unë kur... Sepse je 24 orë me taj, a ki falë botën. Unë kur se... se po që ato sjellë jetë për para... Unë kur se ka marrë me zorë, a kuptonë, ma kanë zirë nona vetë, të dera, bashkë me babën që tash që është zotri i burë që unë e respektoj e du shumë. Edhe... Elhami realisht nuk është ndjeni fare, se në përrimi 24 orë bashkë nuk është ndjeni të mesajëve, fare që ka ndodhë, bires edhe unë u habite, bires boni mirë që ma tha mërgimi më pare se... Se kështë pëjtë mirë me së mi pazitë. Do mbite si bombë, kuptonë, se është diçka që se kështë me ndu kur që dhe bote, sepse ne flasim për ditë në telefon bashkë, kuptonë, nuk përgjit Elhami më thirë mu, fletë me mu. Kur nuk ka dhonë një përshtypje, kemi bo shaka, ka thonë, mos u nxitoni kështu ashtu, po kur s'ka thonë diçka të keq për mua, kuptonë, edhe jam, prapë, jam totalisht i zhgënjur, unë prapë, do t'i them që gjithë jetën të mundohet, nëse nuk më donë mullet doj vajzën e vetë paktën, nëse donë këtë qofi këtë lumëtur, atër të lejtë bëjë zjedhën e vetë. Fjallë me vanë, që gjatë bisedes ki pak dridhe të zonit, edhe të kuptoj me emociona, pak fështirë ka herë dhe me aqëllu fjallë kër je ishë qëtsu. Mendoj se atë e ka thjesht ajin, ajin Eltonin e erë dhe po e kontrolon atë Eltonin e erë dhe shumë bravo, shumë mirë të qofte dhe mos arro se është nëna, ajo nëse do doj vajzën e vetë, do të doj dhe ty. Gjithve në ndodhë. A kishë mujtë për shaman me shku atë mesajë në dikush tjetër, jo nana? Për i numit nanës. Po. Na po folim, qofse i thotë që unë se kom shkru, ma ka vjetë dikush telefonin e tjetër sanë. Po, sa është mundësia... Probabiliteti është një lëndë matematikës të rria gjasës. Sa është gjasa që ty me ta vjetë telefonin një hajnë edhe me gjetë një numër të telefonit të mërgimit edhe me shkru për që i kena ati që a ki vjetë telefonin? Njën 60 milion në raste, ama shumë. Edhe s'ka kur farë interesi? Valon, unë nuk duas
shqetësoj Elhamën, kuptonë se tash, përsa kom preti ati vetë mirë dhe vlezërit, nana do pajtohet di ditë se s'ka ku të shkoja, kuptonë. Dëlodhët, rrugë e di për mërgimin, e di që ka pas qef punë e gjësh i shkupit, kuptonë, në të them të aman, se mërgimi funë e falendrojë. Po, ajo vetë është mërgjim nga shkupi, mu me të pas për qipë se është shkupit. Edhe u vunë siklet edhe kur ma të regojë, kuptonë, du të falendrojë, se kam, reali që kam shumë shok edhe mikë mirë mërgimin, unë du të elhamja të shprejët pak, sepse për shumë dhe kemi vonë me i pozitë që s'kjo vetë nuk e dinë se qatë, e kuptonë, se familja këne e unë këtu, nuk e ditë është. Unë i them që unë nuk do dërzohem, e kupton, jo mos ndoj, po me thik të ndali parë, se po e them formë batute, që pa. Unë nuk dërzohem, të është... Të... Sa është mo shekulli me dalë me thik, mos me dalë me pjeron? Për të edhe Eltoni Pecik, veç e u silë mirë, në cerë kam folë me të... E, unë së... Dhe me thonë, s'ka pas nëjë farë dyshimi, Eltoni që s'ka nëjë përqim ato kalume që ju në konë, ju në sheshu, unë se di që ka është, mas shumë ti po më intereson çka është arsyeja, çfarë arsyeja është që se nuk ka çe me pa Eltonin më dom. Po më jo, të të diskutuam, po them që për punën e mërgimit të di se e ka përmend para po 2-3 muaj më fal, që është i shkupit, kupton? Dhe i ka po, ka vlezit është vet, nuk e di ti çka diell, edhe për ne ka qef. Po më nuk na më. Tash unë mendoj që edhe pse interesant. Po jo mërse ajo nuk e mora shumë kështu, po thashë ajo me njëm sepse është diçka ne po bashkëtojmë bashkë, kupton, të arrit deri këtu është të mërshëm burr. Unë imagjinoj do ta bëj nëna ime për shkakun. Është e kuptueshme, po më nëna më hin lëkurën e prindit, është e kuptueshme që çika se ngon, por që e di që ndaj saj s'ka, nuk mundet më thonë mos bashkëtoni, sepse e di që është zgjedhja saj, spajtuat ala e shfrytëzojnë çdo metodë tjetër ndryshe për me dasht me ju largu, sepse thjesht spajtuat, që kjo është. Elame, dhe ku kam rri raportit me mamen, nuk ka nevoj me nga kalëzu detaje, sepse në qashtje familjarë private, po na që te tjaftë kem vetë, apo bindet mama, apo bindet, a keni folat puna, apo veç e keni lonë hajtë se nashta bindet. Nuk ka thonë kur zhë avallon prej atërë të më thonë që e patëm takimi, edhe kur më tha thuj që takimi fundit, edhe kur i thashëm prapë e ku mësja dhe Eltonin takim, reagoj pak po... Qysh reagoj? Pse e kësë gjathën të ku më thonë kështu në ashtu, a i ka folë keqë, qysh sot për do me të marë për nuse që si sende? Nuk për do me të marë për nuse? Qysh a i ka folë keqë për ty e po, sot apetim për mundet me të marë për nuse me thonë nuse? E pra ty së më ka thonë ma kur t'i shka, ose së kumë ditë se kumë pritë kur gjo se jena kanë të fënë regullë të shjaje mirë, kur gjo ma shumë. Edhe unë qëta është bilu që dita kur tha mergimi se se kumë pritë për Zotin. A mund të japim një mesazh nënës? A mund të japim një mesazh nënës? Jo, do t'jep jo, se s'pëdu mi personalizu. Kina mujtë me folë për punën e prindit veç pse ka hinë lojë këtu të name mesaje, ma te e për jo, janë mëndimet e sajë, nuk du me diskutu, muj me diskutu në përgjithsi për prindë sa është si te me mirë, sa muj me ndiku deri të lidhe tona mirë keqë, ka përvoja dhe vajza në herë komi kalëzu që s'ka pajtimet familjarve, janë, më thonë, po prej momentit, kër i bënd 18 vjetë, kjo bot, ligji, tali janë me marë vendime për vetë vetën edhe të je përgjithsi për veprimet të tuja komplet. Që shpëthu e lhame? Po përderisa avalon në porrimi këta, edhe babi e dikrejt e dinu së po di që a ka pasë së më ka thonë, të pak të më tak isha ditë që pjetot edhe me pritë se më gardë shumë, pa pritë se më të ditë që a me bërë. Çka mund është mi premtu të Eltonit? Unë për të kuptoj që ti e ma e prej kuna këtu edhe po qanë, po ma i lëndumi në këto momente, unë e shë që mundet me qenë, ti mundet me qenë ma befasjuna, po ma i lëndumi mundet me qenë Eltoni. Sa kanë me ndiku ato mesajët të ti,
të sjellja jote ndaj Eltonit, të vendimet tuja. Ti s'ki besu që mundet më shku nana ka qark, po që ka shku. Mundet edhe nej vëpëm tjetër më ndodhë. Po valon s'po diu në padal për qëtu me thirë dhe me pyqë që o bo që ka ndodhë. S'po dija s'ha me thaë. Më thonë që që ka ndikim për indit e ti. Së mund është me ja japë një fragrancë e Eltonit që ka do që del më abeti unë prapë. Unë jo me ty, ose... O valon, unë për derisa e du këta, edhe më së me kanë me këta, unë nëse martona me diko tjetër, kurse duhet s'ja me lumë tur... Unë e s'muj me e tur që ashtë, unë prapë se prapë këta ka me dashtë. Po ti kimi dosh këta, po po thu që fse martona me dikon, dhe më thonë që mundet me vendos dikush tjetër për ty më martu ti me dikon? Jo, valon, jo. Unë e së dija jo që ka kundër, se sa që më ka thonë dishka për shemë, lo kemë fillim, jam i zonë këtu, kemi pas debate e sende, edhe ka thonë jo, po, që të është spodis, jam i konë mirë, edhe kur kemi folë, u konë kretë në regullë, po spodis, që të është e u basë. Rona, që shpishe tonë këtë situati? Valon, të e di se edhe unë kanë qështu një situatën që spajtohen, po... Mendoj se nuk e kuptoj që ka Eltoni që nuk e don ose nuk e respektan, se vazhdimisht unë e 3 ditë kam dejtë me këta, e kam pasë e qështë e respektan, qështë e dashuron, apo kuptan, edhe unë dina shumë e fatë edhe jem shumë e lumëtër që ishë këta dy bashkë, edhe mendoj që të njetën jo në bashkë, a kuptan, se nuk jeni qëfë që dojnë munda, ja galojnë shumë mirë në mës vete, se kuptoj, se... Të njetën tonë e ki bos gjedhje, të cilat jenë konë kunder prindve dhe të cilat kanë shti edhe me kundervu kunder familjes. A duhet me një krastin tënë, apo duhet me një krastin e lami ala pa të vinurit? Duhet dhe me thonë me kundervu kunder të tjereve familjes veç me bu tënden, apo me, dhe me thonë me një egzamen tënë, apo me një këdhe dëshirën e familjes. O mendoj Valton që në qofë son një përsan, mendoj me që jetë me ta dhe me vazhdu nuk muj me ndalë me qatë përsan, a përpëtan, se nuk më pëlqem, pëlqemi përshem, atë që se nana ime është kunder meje, jo ti nuk i më kam e këta, unë në këndalim me atë përsan dëshirin. Se mendoj jetën që ajtë të njetën kam u kanë me mu, ajtë kam e mdasht, kam e më respektu të njetën. A përpëtan, edhe... Tin? Më kam pëlqen. Valon të nana tash me full është pak e rëndë, se këtë nana t'jem t'i mira, s'ka nana që ja dojnë qikës vetë keqën as djallit, si nana Elhami, si nana Eltonit, se edhe Eltonin e ka bo një nanë, se ama tash edhe nana Elhamis nuk ka faj një në nanë, se ku ta ka qike një emision format, qështu dashuria, është pak e rëndë për qika, për nana, po apes apet nuk është mirë më një në nanë me ndalu një dashuri që o ka kryohet. Eltoni e donë Elhami shumë, edhe Eltoni është shumë djali mirë. Unë e një Eltoni ma mëti, për nuk është që e një kështo personalisht. është djali shumë i mirë edhe nuk e di që ako të këndër nana Elhami që nuk e pranon Eltonin. Edhe për vjen shumë kesh prej nanës Elhami që se pranon, se dhe këto e ka boni nanë, edhe kjo normal një e shumë kesh. A më shala mësë ndalani, mësë nani, dhe më thonë të ashurin se te kaluj të sene. Nana normal vishë të keqë nuk ja donë, po ndikur e shedhe ajo që e donë për një me në tunin, a më edhe kjo du të me bo pak një bisit me nanën e vetë, veç me ta vetë me folë si nanë e bi, edhe tani besoj që edhe ajo e kupton që duhe me një tjetërën. Elton, a jetu e menu që mundet me qenë edhe qmimi që jetu e pagu veç për një moment nervoze që ki folë disa fjallë atërë? Po do i dalë zotë. Po mendon që krejtë që aty është? Aty është besoj, po do i dalë zotë, jam i sigurët, për këta se kam... Shiko, po kaloj i periudhë jo shumë të mirë, valon se... Je shqetsuna, po? I dëshprum, i frustrum? Mendon që qëtin kjo punë mu dërzu? Nuk dërzoha mu, valon. A je sigurët? Po. Ta shojmë koha, kalzani, unë kam qefë ti mësë mu dërzu.
Unë nuk dorëzohem se për... Ka herë është luftë me mullit të erës? Se u bot, sa ka, bo, që nuk po qohë me së ratë nga gjumi, kupton, se po marrë mesaje kërcnu, se ofendime, pa fund, gjojnë, o si kuptoj? Se do në dikush e din ku më gjene, tjere, tjere, kupton, është pa lidhe shumë, po fillojnë të shqetsojnë realisht. Edhe kjo dhe u desh, të ashtë unë nuk e di, unë prap nuk do dorëzohem, jo, se unë do të kaloj, se kam kaluaj shumë sfida sa... Se për të me një askujt, po jo. Është diçka që më prek shumë, kuptonë se... Është diçka që të ka të boj personalisht me mu dhe me një pjesë tjetës timin që përkaloj shumë mirë. Edhe nuk mund dhe djonon e lamës, për zoti më uqu me më prish, nëse unë dua, po donë dhe kjo. Që të shi... Ndashta dhe zdonë mjë prish, po ndashta po donë mjë boj jetën ma dzësh me desa ta bindi shëtia i vërtetit. Me këte që ka ndodhë, nuk besoj që s'ka dash me më prish. Jam i sigur që donë me më prish, edhe në dy jetën minut... i them që nuk dhe arrish, vështë që të e them. Zdë t'i arrin. Jo. Jenë minutat e fundit që fse kini edhe na i fjallë me thonë dikush para se ta marrë një përfondim prej analistit edhe opinionistit sonë të këtu shpëtimit. Por në? Dhe që shka për vjetë gjuna për Elhomës se në kitë stohët që është me disë dy zorë. Qimi bo për gjunaf, o vla, më dhe keq? Sjam të nisen. Thash për vjetë gjunaf e Elhomës që është midis 2 zjorë. Po thot nuk kem na për gjunaf, si mi bo halo për gjunaf, për mnin? Po, aha, ju për Elhomën e po ta fjollin... Qi ka në nësë Elhomës? Po, qaja, po që thot një fjoll populore e urt, thot që ka lind në shpit uj, shkon shpit vet. Ashtë e demoduna, jo? Prapë se prapë më rëndësish me bukë. Edhe djali linë shpit huje e desën shpit vetë, linë shpit babes, po të ashton për këshyrë mi bo shpinë vetë, banesën e vetë, jenë të demoduma ato. Dhe ishtë anë e thonë Eltoni që veç vazhdo qështu, edhe musunalë që e di që sot këmë njoftë, që në karo këgja me nejtë bashkë, jetë një tip shumë i furt, musë dërzë, edhe s'ko kush për për zotit me të nolë. Qëllime që ja kja, që une, përdo një arrit. Kisha prit një mesaj për ti e ma shumë për Elhomën, se ti e aj që për dëshon për Elhomën. Se për Eltonin për di që i ki shok. Për me qeni si qartë në këto kshila tua. Për Elhomën, valon, së për ditë ashtë, ja përshet dyshime që i këm posënë, paka shumë dëllën, për nuk për ditë ashtë, ja ka posë ndikim prej fillimit, edhe a ndikimi unal dikun edhe ka menu që prej prindit, dhe më thonë, prej nanës vetë, ta në nalë ka menu që s'ka me vazhdu mo, po menoj që dhe ta njekë, menoj, jo, po i thëmë që dhe ta njekë zemën e vetë. Dikush tjetër, do me folë, mos të lenë. Kuptova. Keni të shka me shtu? Për diri sa nëna e Lamës po i lenë që të bashkjetojnë bashkë, po i lenë të vinë në këtë emision, ta gjej dashurinë në përmjet emisionit, edhe të thotë nuk të shofë me Eltonin, të nuk ka sens. Për disa për i lenë të bashkjetoj në një shpi bashkë. Okej. Qka dhe me thonë kjo që s'ka sens? Kjo që s'ka sens dhe me thonë që këta po rinë në një shpi po lajnë... E kuptum. Qka dhe me thonë nuk ka sens? Nuk ka sens që i ka shkru dikuj? Apo s'po besën që ka orët mesajji? Jo, jo. Nuk ka sens kjo mendimi asajt. Nuk ka sens se po jetoj në një shpi... Sens ka, sens ka. Mendimi. Sepse është tu... Ashtë tu ju hakmarë Eltonit për një moment dopsijet e Eltonit, nervoze. Po të normal, do të regoj dhe ajo dhëmbët për që... Pa. Po të regoj dhëmbët që njësër pas njësër mos të abësht ma të gjë. Që mos të abën mo, ashtë shmim që ka me pagu gogja shtrajt. Po thot s'ka mu dërzu, e ordna. Po valen, veta petë pun që ditë fakti dhe më thonë, ta shikalon dhe i kitë ku, nona t'yne dhe më thonë dashtë si burnesh, nona po diçka o dashtë direkt Eltonit mi thonë. Mi thonë si e dhëndër për neve thjeshtë edhe mos mja kompliku punën tash pa marë parasysh se nështë e ka marë edhe prej dikojnë aja numërin se kur dënë dikosh e merë numërin shumë letë, mja marë numërin mërgimit. Nuk ka bashk letë. Nëse ka interes, valjan... E ka një bashk punëtor këtu dikojnë. Po normal, pëj dikojnë a merë edhe numër dhëmë, dhe më thonë. E mo tash masi arë si funi, nështë e ka marë dikosh pa vedijet prindit sojna, edhe e ka shkru thjesht numër cojnë në telefonit, në mujna me dhonë mendimin, po së mujna me ditë sakt, pe i kojna ka ardhaj. Veç e dim që pe i telefonit, cojnë atë mon pas ka ardhë numëri. Ta është mujna 100%, pa morë pasu që analizojnë, apo së mujna 100% me ditë se që shka ardhë. Unë e veç, po dëshoj që ku ka mujtë mi marë, po s'du me kalzu. Po, ta është nuk e dim. Je, se si e ti faktor për me të kalzu. Kjo nuk është për me bëllë shumë të modhe. Po na, prapë se prapë, dhëtë me shtjelu këtë punë. Shumirë që po i të regojna këto gjonat këtë më në emisionit.
Eltoni mundet për shembull shumë thjesht me pasan që një ta kemë me nonë Elhamës, mos sidhë mirë je Eltoni, ade ban ta kemë, sidhët mirë, mundet me spegu pak a shumë situatën qëfare e kanë Eltoni dhe Elhamëja, edhe aja me të vërtet, mene pse ka boni mesaj që është ajë mesaj që të të ndikon shumë negativisht edhe të Eltoni. Mëse merë shumë për bazat mesaj Eltoni, se gjithë kohë shumë me batë mesaj me dhonë. Edhe një motër, edhe djali migjës, edhe nonë, edhe pse janë të kundështimet vogla, nuk janë, me të vërtet nuk janë kundështimet që i tha ajtë, që tha janë të më thonë këto te për të mdoja, për dirisa jo pini kafe, edhe s'ka pretendu në herë më dojnë rrugë ty, më të andalu qikën më najtë me ty, unë këto si marë shumë probleme shumë bazike, po nështë janë të gjonat vogla që më ndonë më shtim më kacafyt, po ju mësi mene shumë për baza të, drejtojt e lëhome me të mira me nonën e vetë, ti mirë me nonën e lëhomës me të mira, edhe besej që me fjollë të mira ka mos gjithë shumë problem. Nuk i mora për bazë, më falë, dhe kuptojnë e dizë, nuk i mora për bazë, ti shumë ti kësha marë, kësha thonë, shkoti e lëhome të mërgimi, natër e mirë, ju gjithë dhe kësha i kuptojnë e bësë. Na po thujna shumë fjollë të mira për ty, o, falim derit, po i thash dhe më parë, nëse e donë të shofë gazë në vetë lumëtur, le të bëjë zjedhën e vetë dhe jemi në regullë gjithë. Nuk jetu i marë për basë, po të kanë ndridhë, gogja. Po normalë o valonë, zës njeri jam dhe nuk jam kërë e gukëm të shi. Shumë mire se jem një se gjithë. Ok, shpetim. Një përmbyllë për këtë këtë. Nuk jam për këtë punën, dhe më thonë, është që është shtirë me kanë se ne mësu me bo pytje dhe tash kështu me dhona për njëna pak problem. Elhamja do të më marrë shumë për bazë SMS-in e nonës vetë, se e ka nonë. Edhe Elhamës nuk i vynë një martesë në qovë se e ka nonën e vetë kunder, sepse ka me përcjellë tonë jetën këj problem me nonën e vetë. Nuk ka problema të ronë si me pasë problem të me nonën tonë, mësë me mujtë me shku me pa prindë këtë familjë, në shumë ronë. Edhe Elhamja do të më marrë për bazat SMS sepse është nona e vajzës që e donë, në më honë nuk o një kushërinë, o nona. Me cilën po bënë plan me bo gjyshe? Por, këta dy e kanë zidhjen. Zidhe a vetë më është me bindë nonën, sepse nona bindët, se nuk ka nonë në këtë botë që është normal nonë, që ja donë të keqet më zvetë. Nuk ka nonë që i thëtë, mos të marrë të me një djallë që e donë. Okej, nonë, që më pratë me dikun që nuk e du, vishë ti që për ndosë. Nuk është, në adim që e ligjë edhe kja mund me shku edhe mos më marrë me nonën e vetë e familjen se është mitet më zvjetë. Po njetë nuk i duhet, sepse problemi me nonë është problem shumë rënsorë, të së mundësh me jetu pa e taku nonën, pa e taku familjen, të kryenë shumë problem. Rruga vetë më është këta dy zbashku, me bindë nonën që këta dy janë për njën i tjetërin, që ose Eltoni ka bo gabime, kërkim falja është institucioni, kërkim falja në nonës, kërkim falja në publikut, familje sajna, edhe njështë normal edhe ka bojnë, edhe zgjidhja është që kjo. Këta të dy janë të vedishëm, edhe janë të dy njështë që nuk janë me kom përpjet, janë me kom tukë, që nuk bojnë gabime me thonë, jo, non, ti, mendimin të në ekipë, unë e marrë djallin, shkojnë zvesë mo. Nuk janë tilë ta, janë njerës që me paskon tilë e këshin bëmoti. Nuk e këshin trajtu këtë problem që pas 6 mujë problemi me familjen, po e këshin kry. Këta janë të vetëdijshëm, janë njerës që nuk gabojnë ledhë. Këta dy kanë me provu me binë nonën, nona ka mu binë, sepse është nonë dhe dërë më të mirë për bojzën e vetë. Në gjithë këtë halakon, valon, unë pjem të prit me hinona vetë së të shëtu. Nuk ka të tërë matematikë të bo, në onë atë të më ka të dikon këtu. Në tonë këtë halakon. Kështu që këta dy, Eltoni e pava që u emocionu, po Eltoni dashnia dhe mërët netika, bo me letë. Nuk është marrë me kajtë me do letë për një bajës që e donë. Nuk e ki letë nështë këtë SMS që ka dërgu të djali atje. Me të pason kjo vetë e kështë përbalu pak ma letë, mirë po rruga vetë më është të dy bashkë, me më lidhë fortët edhe me bindë edhe nonën, edhe babën, edhe kushtet që është kunder lidhjes juj, jeni dy të mirë, ndoshta ju duhet pak punë, por nuk ka shansë pa u te kalu kjo punë, se prindi nuk të thëtë merë një djallë që une po belqen mu e ti nuk e ka dënë, më nështë absurde, edhe nuk besoj që në këtë kohë tash moderne, bëhë në diqka në një arbitrale, merës unë pëdu, a vëdim këta dy duhen, shqyqyr që duhen, ku me morë mu dasht, edhe nona, si nonë ma që dhe më të mirën për vojzën dhe për jorën e vetë, nuk ka mundësi mësë më bindë, nuk ka mundësi me rezistu, po ku e shë një qëllim që ju e keni me të vërtit qëllim të mirë, edhe insistoni, edhe e tregoni vetë vetën dhe bindë në nëmën me dashni, jo me fjallë, po me dashni,
Veç kërë me thonë për haju kuftë, edhe grani. Sepse si shthash, planët që i botë që me bo beba, 1, 2, 3, që ju mu bo prind, automatikisht atë person e bën gjyshet e. Automatikisht. Kështu që asaj i intereson kush për bën gjyshe, edhe intereson që duhet mu konë një njëri që me të vërtet kom ja dasht qiken, ose një qik që me të vërtet kom ja dasht djallin po folin për gjinonat, se mu me të mu konë edhe një non tjetër, jo pajtimit. Ato, pjesëmarrët në mision, gjithmoni kanë përparsit, po i kanë edhe mangësit e veta, mangësi është fjallë që i ki folë, gjatë emisionit tash kanë me të përcjellë dhe me të kushtu, se ka plot njësë që folin edhe mazi me dashën e vetë jashtë kamerave, njësit e të të më falë se kesh nervoz, si ka po kërkush, si ka një kërkush, kesh a ke edhe kryen. Kjo ka një peshë matë madhe, pikesh për këta prap ju përgjëzët gjithve, që një njërës matë fort, ma guzimtar që kini vendos me bo këtë këtë punë këtu para kamerave, bravo i ka të të nëve. Kremi të mesajët, mu më ka arë një mesaj për një nësë Eltonit, po e lidhi, nuk ma ka shkru mu direkt, e ka shkru në faqet e It's My Love First It, kërë këmë bëhat pyetjen këto para atë i dhërojnë për ushtrinë e Kosovës apo për të ndërtu një shpi, më ranë sy sepse ki shkru se vaptë madhë bëni që se andani krisë. Qa që e më preku me këto, me qato fjallë, jo se do t'ja ndajmë kri, sepse se do t'ja ndajmë kërkuj për ekipit, po qa që e më preku me këto fjallë si një nane kujdeshme, si një, unë e falenderoj shumë zonjen Maksuti, së përja për me një emnin, për ato fjallë. Unë e pomenoj që ka që ke personte, ju mbetet juve me këqyrë që ka dëni me bo, me folë, mos në dalin këtu njësë, mesajet e tjera, senet e tjera, kalzënit e tjereve që s'ka nevoj me hinë loj këtu. Publiku japin komente, na shkruin komente, na qojnë fotot jujat, na qojnë lajme për ju e gjithka, po nuk janë pjesë emisionit. Po në momentin që kontakton me njonin për kandidatëve ose kandidateve, edhe kalzën e sanë që na zdijim, apidin, edhe mas nëjë mirë të veshë e bëhet me zvetë. Pak ma seriozisht, kurse një ka pak kandidat, se di që ka i hershkru një shumë palidhje, komente disa, edhe i bëni me pikë qëllimit që mi u këty përgjigjën, ata dhe mas nëmi thonë, o, ty të kom i dollë, po qështu qështu ke puna, e po ta qef me folë me ty, kurse një ka pak, se në fjaltroma ka i hershkru një, pra, që fse për një maj kini pun të keqë në shpi, që ata që shkruni po foli që shkruni keq, edhe zgudzoni mu minë shpi, ok, shanani, shkruni, shfrazoni, vishë në një huni mirë ju për veti, që ajo, e ek një depresionin, nashtë pëse nam shëni neve se s'ka dertë. Na për që të punim i dalë, e kemë marë barën edhe gudzimin me kry këta. Po, në fund fundit, mas shumë të dhërani, dashni, se me dashni, nalet edhe lufta nërsi, edhe vinë punë të matë mira, bjen në vojë, bjen nafta, edhe me sraft voj e kursim e përgjitim me ma pak voj kër ki dashni si thu pse ka që pak voj e hanë qashtu e tjera tjera gjithmon dashnia i bëndo senet mira me dashnina ju thejmë sonte natën e mirë.